që do të lejë mbrapa shkatrimet më destruktive të themeleve ku mbahet Shqipëria dhe Shqiptaria. Kjo mosbindje civile nesër vjen si përgjigje vetme që opozitës së shqiptarve, shpresës së fundit të Shqipërisë, i ka mbetur ndaj narkoshtetit të Edi Rams bazuar në krimin, drogën, vjedhjen dhe dëbim në shqiptarve, është radha jonë. Në këtë kontekst, dua të rikujtoj se opozita shqiptare në tre vite ka zhvilluar jo një ose dy, as tre, por plot 7 protesta kombëtare, protesta masive ndër më të mëdhat që Shqipëria ka parë në tërë historinë e saj. Këtë mosbindje ne kemi patur të gjitha mundësit ta nisim që 3 vite përpara në protestë në 7 korrikut të vitit 2022. Madje është kërkesa kryesore e popullit apo ishte kërkesë kryesore e popullit opozitar për ta bërë këtë. Por në këto 3 vite ne ndoqëm një rrugë tjetër. Kemi mbajtur fjalime, kemi denoncuar me fjalë, kemi ngritur zërin, kemi bërtitur, por a u ndigjuam ne? Cila është përgjigja që kemi marrë? Në vitin 2022 na vodhën flamurin e partisë, na detyruan të shkojmë në zgjedhje pa vulë, pa simbole, pa flamur, pa komisioner, pa emrin e liderit në fletë në votimit. Një vendim kriminal që sot historia e fakton se ishte plumb, i qëllimshëm, ndaj opozitës për ta zgjësuar atë. Ne vijuam sërish protestat kombëtare, ne vazhduam sërish ngritëm zërin, sërish kërkuam të drejtat tona. Por kujtoni pak, çfarë përgjigje morëm? Në vitin 2023, me urdhër të Edi Rams, mercenarët e skrapit të partisë arrestuan pa asnjë fakt, provë, dokument, në mënyrën më antikushtetuese, liderin opozitës kërkuan të paraqesin Sali Berishën si të korruptuar. Por, hetimet 4-vjeçare që shkuan gjerë në 3 brezat familjes time, të vetmet prova që u paraqiten si korrupsion për paturpsin dhe amoralitetin e tyre, ishin pagesat që vajza ime dhe as kusht tjetër kishte bërë për trajtimet e mija shtetësore dhe bamirësit për fëmit me aftësi ndryshe. Të gjitha këto me parat justifikuara ligjërisht, gjerë në qindarkën e fundit dhe se dhëndri im, si njëri nga 510.000 qytetar ish pronar që muanën pronat e tyre gjatë viteve 2005-2013, mori dhe aju 410 metër katror trashgimin nga parës të ti ndër të cilët dhe të pushkatur nga regjimi komunist. Ne vijuam sërish me protesta më masive, me fjalime dhe denoncime, me kërkesa legjitime për qëri teknike, por çfarë përgjigje morëm? Vitin tjetër, kjo luftë kundër opozisë vazhdoi dhe u egërsua. Në viti 2024 ishte viti zi, kur kryetarit të zgjedhur me votën e qytetarëve të bashkisë Himar, Edi Rama për interesat ti mafioze, i mori mandatin, e burgosi dhe e denoj me dishmitar të rrem. Kur deputetit të opozitës u burgos mrapa hekurave, po me dishmitar të rrem, sepse denoncoj publikisht vllaun e narkotrafikant të Fatmir Xhafes.